Studentët e Fakultetit të Infirmerisë në Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durrës kanë kundërshtuar arrestimet e dy pedagogëve të tyre nga ana e policisë pas një urdhër arresti të lëshuar nga gjykata. Në mbrojtje të pedagogëve Endri Sina e Odeta Tota, studentët kanë protestuar për para godinës e universitetit. Si pas tyre, akuza e prokurorisë se pedagogët merrin rushfet 15.000 lekë të rinj, për çdo provim nuk qëndron, prandaj të arrestuarit duhet të lihen të lirë. Dhe nuk e dim nga kanë ardhur ato herë për korrupsion, absolutisht jo, nuk është e vërtet. I lutemi drejtësisë ta shikoj mirë këtë dhe t'i liroj sa më shpejt pedagogët tanë, sepse janë shembulli i kësaj shkolle. Por këtë që kam dëgjuar, nuk më besohet kur që është e vërtet, sepse unë kam kalu vetë atë dhe nuk kam dëgjuar as në klasën time për sa i përket klasës time, flas për lëndën e asaj. Nuk e besoj kur këtë. Po i lutem drejtësisë ta shikoj edhe një herë këtë. Janë të dy pedagog shumë të rregullt, shumë të mirë, ne kemi studiuar 3 vite. Asgjë, kanë shpjeguar shkëlqyshëm, kanë dhënë tezat siç duhet, provime të rregullt. Jemi shumë të kënaqur me ata dy pedagog. Nuk e di si ka qenë vërteta me këto. Ndoshta mund t'i kenë bërë dhe prapa skena të ndryshme, por jo. Një ditë më parë, policia e Durrësit prangosi krahas dy pedagogëve edhe dy studentet Eralda Lika, 21 vjeçe, e Merushe Buceri, 39 vjeçe, të Fakultetit të Infirmerisë, të cilat kishin rolin e ndërmjetëses, ndërkohë që në një deklaratë për mediat, stafi akademik i Departamentit të Mjekësisë dhe të Fakultetit të Studimeve Profesionale u distancua nga aktivitetet dhe veprimet të tilla, duke kërkuar që pedagogët të mbajnë përgjegjësi personale sipas ligjit. Akuza e mitmarrjes e ngritur nga prokuroria erdhi pas një hetimi 2 mujor.